I kunat, ai e ljohë që ma rrove të fshi. Allah i las po të vjen more që aje të boa. Se moj që jam ka bërë në bërllugën për gjujtë e pina, bile të bërllugës atë për gjujtë. Së është ai farsani kjo? U, të flaqin sy, po me rrej kunat Nikolik, e që të flej jetë, që të është burri jem, e kur gju bëllëk që të s'kem. Se mos ma ke pruti pej potukut. Hajde se ketë bela ti ke bo moj plok e keqa. Vallaj mos le se e kum pru unë për potukut ati, ti po më kalzon, shtramoj ka zona. Apo heq se ka cili. Heq më thash. Se valla të bi, heq më, hajde. Hajde shkoj në shpitona. Mos sheh kush këtë, plok e keqe. Qyre, Pelisi e natë les, është e jemja, vjeri rahmetli jam ka kallzu, edhe vjerën kur e këna pas, s'ke guxu me boti qështu, veç pe që di që ajo s'mi. O, s'po ti vetën e migja ti heq. Mos gjuj bërllëk, mos gjuj, mos gjuj bërllëk në bërtem. Se ti kitë më gjithë mi ke bo, më ke lanë pa fmi. Moj plok e keqe. Edhe ik, një mrena mos t'i shoh sy. O, Zoti ju vrafët, po të qeshi kanë, po pasha Zotin, s'kum bo më gjipë, se në onës tem. Pa fmi më ke lanë, moj plok e keqe. Ti ma ke qitë zhivën e pinuj. Edhe hin mrena mos shoh se s'du me t'po me sy. Edhe ka gjuju në bërdhëg është punë e jemja. Se jo vetë një bërdhuga. Këtë qa nej kom jau gju. E plaka e keqe, është dhe një punë. Oj gru, a monit kop, dilëm pe jo bërët. O kejt bërdhugën që ato kome ta gju. E qa keni bre se na bo të hërë këtu? Qa u bo bre? Qa është puna e grave mu një këtu? S'po më lanë e fjo borën. Qa është kjo fjalë, Xhemile? Qa është këtu? O, na ma mirë mos kofë, shumë herë që ajnë të na bojo. Po pse bre, qa po bojmë? Po qyre more ma kam ush bërllë krejt shpin, pa pe din ko megja. S'është fjalë meze këtu krejt e joni është, a neje, kneje. Ka do të fshin kjo, ka drejt, pse, çka? O vjerë jam, kjo mësu veç me lëmot. Burri nga në për ora që nej, se dhe nas ka e ko. Kështu fol kjo, kur s'ka burr. Hajt shka, thërë ti Mustafa, unë e bëj Allah me vëlla tem, ti s'kje ti grua visi ti, es. Po shkoj, po qëto është e junja. Që kjo megjë është e junja. Krejt e joni, s'ka kur farë meze këtu. E vllaznivo, krejt këtu. Pe Zotit ju orë. Mos i jeni gru për fise, se qa kallzue, qysh mi tha këto fjalë, se s'mi ka thonë kërkush. Jete si gru me fol të fjalë. Se na jem vllazni këtu. Po, s'keni faj, ja herë se kur jem ardhë nuse, edhe flok t'i presha. E, tash po do një me na qitë për Po s'kem shtëpie. të të bo kur të sens po Zoti bojmë. moc nuk E ka me dim grë. na, e dim na qa po të bojmë krejt, po shko kallzoj Mustafa se Mustafa merr na veshune. Hajt, edhe bile mos shoh. Hajde, oj, fshi bo. Une, Qa je të bo? po ju kallzoj që të megja jo, në burri jo në është. Krejt e jonja, këtu s'ka meze vllaznivo, krejt që s'ke kur që këtu, hec. Ti përfisi je. Hajt mos shomo. Gjithë që shtu po ma bën. Hajt bo, hajt fshi, sa të munësh ka dush, e jonja, këtu na unë. Ah, shpirti mos dal, pa ma lyp hallallin mu që sajmë gjithur kës, që pi thuhin mrena. Hin mrena, se vesh në për grare, në për dyrë të hallkët. Është, bo, ku është Zesa? Lloj nuk dal dika, s'di ka u dal. Ku është Zes? Zeqir? Edhe u kon mirë me thurë qëtë. Po, vëllai, bo. Mos me na hi heq ata kënej, Po, se... ndjej nati që fola është e jem, ja krejt që ata me thuri. Jo, Allah, thurë se kuku që jam të hekën e kësoj plokës të keqe. Hajtë se bojmë llaf na burra, ta e bojmë të qysh saj punë. Thirrë edhe njerëz Zeqirin, se dika që këneje. O, Zes! Zeqir! E zyllën. O, vaj nënë që janë të mbo këta. O, more djali jem, ma ngjitë llafin gjithurk. O, nënë, e që tyne. Që as anër fjallën gji nuk e kum po, me pas po isha tmerru djali jem. O, nënë, tha veç gratë janë të të mozë, s'kanë që bojnë për këtë punë, e të mos të mërzit. Po qysh mos... Mos llafet e tyne, heq. Po qysh bre djali jem, qysh mos u mërzit që i kum gjetë vogël jetima, e kum rrit vet, jo si kunet, po si vllaznit met. A të vetë për ria, pse të vesh mos ta për ta. Edhe në pëqini mersha, të dojt. Me ti ke bo në pëqini të ke këtë po me të gjyshja? Po, valla, i merr ke rahmetlia baba jem, i qitë ken kry të gjakut, the kem kanë ardhë miqt, i ju bëj ke muhabet si me konë 70 vjet, jo thmi 5-6 vjet. E ti pas ke bo sevap me ta ballo, badihava s'pas ke pas për kanë. E, që se nuk ta di. E, more djali jam kallaj e ki ti, krejt rrafsh e ki. Non sabër ka selametin, ai që bën sabër dhe Zoti e dën. Ti veç të Zoti e pshet edhe ishte mos u mërzit për këtë punë. Jo, të pa qangu, vesh në orë baba, mos i kallëzo këto fjalë, se belet bohen. Jo, mi kallëzo nuk bënë, sa misër sërse ma i vllojnë, Allah vdi çka bën, dy e kallet. Hasano, po him pak kysmet. Jo, Mustafa, eca ka dalje i kam do punë, e nështë mjellë të kallamoq kysmet. Po llafin që e patëm të syla. Po, po. Burri mirë e hoxhi mirë dhe atë. Hoxhi mirë, me shvistari mirë, njeri që i ka shërbye popullit, e ka ndasht populli, ku ka shkel koma mulla Sylës, aty senet me një herë janë përmirësue, nuk ka pas nga të rejsa. Ai burr, ishalla na lind ai tjetër. Valla problem, kohët pa ndryshojnë Mustafa. Po valla. Veç, hajr ishalla. He more burr. Hoxha foli. Çka është? Pa, po tjetërson edhe shpia, edhe katuni, edhe oda, besa edhe sofra. Se mo veç u harrun, nuk po shtrohen, odat po na mshilen. E, Mustafa, me ta vërtetu fjallën. Atje në sheher granimi e kështë nis mi hjek dimit, me him pantëll burr, që kur se kemi pas tabiat me vesh granimin pantëll. E, zamon hebir. Ndryshojnë, se ka ndryshu temeli, ka ndryshu shpia, ka ndryshu burnia. Po, dimite, po që besa, avline kanë hije krejtë, tash flokët e shkurtume, Po, po. tjetërsume, të ndryshume. Allah e na i lash me atë gyje, biro. Allahu aleme që ke punë ty bën është e mirë. Me ti pa dyjaja gratë në bërë, pa vli, ty bën nuk e heshme kurr. Po, Po, tash vllau me vllau që besa s'pe shkojnë mirë. Po e atë at, at flokë e kam vetë o vllau jam, e kom rrit vllau. Po? Tash u tjetërsua vllau, se vetë i kam faje. Jo, be Jahiri është burrë i mirë, Mustafa. Wallahi mirë kësh gjithmonë i mirë u konë, sa u konë ma i ri po, ti e di që u kom dash shumë. Ha? Besa, udhë, shehrine, miqasine, donën e tymene, janë ash Jahirit. Unë e pak ma plake, vendosa me nejt ka shpia. Po? Besa Jahiri ka nis tash, po më kërcënohet e, prek do megje. Jo, mos ma merr menja që po na Mustafa, Jahiri këtë punë. Wallahi, Hasanu, qështu janë senet. Inshallah, Allah e këthen rrugë të marë, se unë e vlla me mytë s'kam. Po e keni plak, diku na kujdes gruaja bëhet budall. Jahirit ka dek gruaja që besa ka gjamët. Pas ka nis pak me rëkoja. Wallahi, gruën e ka pas burnore, sa u konë gjallë rahmetlikja, ma shumë u kom hongër buk të Jahiri se në shpi teme. Po, edhe këto pe pranoj. Edhe këto pe pranoj. Besa u kom folë edhe me një miktina, e di që janë pak si hale e mirë, si të slare, po edhe aj pak mu kajt. Po, a? Mu kajt pak. E, Shoma, Zoti e Mustafa. vjen veti. Po më dhimesh qe besa. Ju dhim zotit, ju dhim Se zotit. me pas punë me vlla, s'ki ku e çon se dësin e zgjedh vet. Shumë e vërtetë. Dajn ta bën baba, vllaun ta maron baba e nona veç për qasi vllau ishalla s'ma qet zoti se ty bën më e boj veç plumi e pret. Për te unë po. Ja vallahi ja unë vllaun s'un ja nuk e do vllaun kur një fare. Kom u munu mu largu pej vllaut, kom ja afru tokën, Sa jepi vllaut e di shpirti jam, po do m'ja lo zotit. Po nëse vllau nuk e do tokën teme, vallahi m'duhet me shit o vlla. E asa nu, sholla e kije kismet e sholla të nimo zoti, me vllaun të ja qiri këtë muhabet. Ha. Jo, mëre, hi njerëz te këtë punë nreqin, gajle mos kije, se nuk është ashtu Jahiri. Jahiri burrë i mirë sa dush, dhe që e ka djalin, Shë gjallë këtë katun tyben post. Jo more burrë, po s'pe njof këtë hiç. Mu qashtu më shite qe besa. Po po, në jabanxhillak të mirë ata janë shumë. Po kurgjë se Jahiri çka oj biri. Ha? Të birin n'Prishtinë sa herë dhe miqt. Ku, ku edhe shoqja. E ngo gruen çka ti thot, çka s'ta merr menja hiç. Paska nis me dek burrnia te Jahiri. Valla bre burrë mos vet çka na ka kon na ka ndosht miqasia kemi pas fjalë e bona të madh po e bona hasëm për vetveten ishalla bje dikush e njerëz të mirë na e frujnë senet se mroma po na vje keq. Kismet pi zoti ku mu interesue me marrë naj njeri me ardh te ju. Mu ndreq. Të mirë se ardhun jeni. A na pranon naj burrë more? Te unë jeni të mirëseardhun gjithë. Aty do të shihet burrnia e do të shihet kabollxhillaku e kush e ka kojnë e kush nuk e ka. Ka ja prish burrin. Unë vlla as kam me dhon për tokë, as nuk shes kurrë edhe unë des për vlla tem. E ai po m'doket e ka njet një let nuk po e di të keqen çfarë me ja menu veç me m'hup pej këtyhit pe shoh që jon bo kajt. A po, a? Po, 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 po. Qe besa Mustaf, fjalët mia po fol për atë burrë. Veç vallahi t'ish kon vlla jem, një dakik s'ja kisha fal. Jo more Hasan, e kum rrit vet. Nuk muj me bo atohën bash për kurgjo hiq. Po e tek e ke rrit ça po të bën bre burrë. Zoti po është punë me to. Amin ja Rabbi. Me na bo hallall? Hallall e sun. E kismet mu interesue. Allahu ju nimoft. Selam bën Jahirit të pash. Alejkum selam, alejkum selam. Hajde. Zes, që djallë jam atë ishe, ku konë këtë, që, që dhe huni po të kallëzon ku konë këtë meta, që, qëre. Ta ku theshin që konë pleko. Që atje, jo, që të do të me shku, bile do të një jekë atë tema atje, sa shpërt na bërton atje, që shtu do të një nxitë, na do të një thuar. Po lova e plemo pas e pa veç është ta ple, pa këti kësha prej. Dhe pas di masanej veç qështu është meta, qysh e kanë një këta aty, she? A që ty ka ka, a? Që tu do të një fruna, qështu. Mera ta Sheti ku pas ka nis me qitë ka u mak nene. A pe marrëm shto ka dalë për shtetë. A qesëm në qitë pe? Hajde, në qitë e lidhë shpe, hajde. Se s'mëj dëra e në këto gratë me zveti, mo ka bojnë të... Jo, ma të thurëm. Më na një hallë ku ka bojnë fjallë këtë. E qështu? Dhe merë të na kupin djali, ja, bën dëshesh këtu. Një dy pi bëjsh, Po, jo? edhe do të me i marrë dahoj. Hajde. Edhe për klena me me i marrë. Por hajde. Hajde, ola, hajde ka bërë. Që të bën dëshesh edhe ma nej një. Se në të bërë këtë bre? Po një me menje, po të katërën është, pa i kanë me atë juve. Allah hile të katana. Në grimu është bash para progu Na, shtëpisë. se s'po më i dërojmë gratë ka flasin këtu, që tash të i kryjmë senet edhe mos kem probleme në mes veti. Jo, është tash i vjen baba veç ishte shumë familje. Me jetën e Pasha zoti, ami është e se tash shtete, shoti është ku baba këtë. Po marrë e vjen. Nana me ishte kam një, po të ishte për ato të një. Pasi ju mes bre. Po po bre. Po pas kalon me ato po, ma deshe çaj to po. Marrë mo tash, më tu na. Ç'po bo vllau jam kështu? Po vallahi po e marrë. Po të busta kanë. Më era për gjithmonë se s'po më më duro vllau, gra ka flasin. Jem lodhë. Po e kanë do gratë këtu, a kemi do unë e ti këtë vend? Po ne ti kena do, po gratë s'po muj sunojnë, ti s'pe sunon gruan, ai gruaja po flet. Do këtu nuk mujna kështu më na një hallku. Po megja nuk o këtu o vlo. Po ku është megja? Po megja është, qyre ku është megja Jo, na? vlla, jo, që të është. Jo, more vlo, jam, jo, kjo megjë nuk o këtu, po ti... ti- Jo, vlla, jam, lem penin me s'ma Jo, vlo, jam, jo, penin, kina me lona, sot kam vlo, unë të kum rrit, nuk merrna unë me pen. Ej, A, jo, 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 Që të të jo, vlo, po, po. Jo, vdo, meqa, meqa nuk bo këtu, po meqa del aty. Jo, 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 po, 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 u për të shtepi, të kom vdo, po, meqa ka me dol këtu. Unë e ku të tham, që të. A ku të thët këtu është ja une, që të jemi maj madhë Që të e meqa vlo jam. Valo e vlo jam, që të e meqa. Qërë shu ku ku kje atje, qërë ku kje. Po Na mirë, më bërtem, vlo. qërë, qërë. Ku bërë vlo në bërtën. Që të do të një ngjit e qatë Po vlo jam, me gjithë duhet të tjetër. Edhe ai plep do të mu hjek, veç ai do të më hjek. Ja herë, a do me met pa vlo me vlo. Nga vlo që për të. Hajde vlo jam. Nuk muj një dru në grotë, më më në një katër. Qa ka në grotë? Te e dojnë për gjithmonë këtu. U hangëshin i gjithë ato, u nishin hallë ku drëmtar tu, sa sajde. A mua s'po met ka kurgja ti më morë me Jo, jo, grua. na po merrem vesh, unë ti na jena marrë vesh, babën na ka do që tu edhe që tu dhe tjetë. Zesh, merre djole jam shko. Merre. Po, i- çka po dënë me boje, hero? Merre, merre, se na e kemi. Jo, bëre, jo, kjo gjithë tu mëre vlo, po çfarë gjini o vlo? Vlo, nuk qit, jo, bëre vlo, jo. Ruajtë vem. Po e grua. Unë e di këtu ku është meqa. Nga për më më nxjerrë mas derë virën. Po jam bëre vlo. Çfarë ban zëre, ba, ju kanë lënë me, me çfarë me bë kështu. Hajde të bomën, hajde! Zot, ju vraf! Qa ja Hajde, herë? bëre vlo. Hej, Hajde. a tishe, ma mirë kemi Hajde. Po ke bëre ja herë ma Ma, ma, mirë, ma, po larga. po putesh Shkjane. edhe ti. Ma, Po, hej! Unë jam që të marrë. Po zhurëm ti. Hej, mani! Hej, apo një Që s'pa të vje marrë, zot, ju vraf! Qa në mzirë këte? A të mëra A nej? tishe vlo jam. Pesho vlo jam, po Çfarë jam, vllaznish, po bre? po Kush bje ti me të po më mos pa i. Gjeti këtu. Eci! Pesh mi sone! A tishe? Ko më që lujë? Pa çfarë kom shtetë? këtu. A tishe, ma mirë Ma kemi mirë. Me vlo me i disane se marrë hallku me do. Qashtu vlo. Po, pro. Nuk e rrë fjalët mia. Ja herë! Hajde ja herë! Vesh ta miq. Vesh ju kish pro, dhe unë vesh ju kam çau kam. Po kjo s'ka ka, të tharë burrë një pas kanë trup të vetë? E mëre, Mustaf, dhe pare livdove, pat me vro E mamze. kom vlo burr, nuk muj me kish. Pa çfarë vlo e ki Po ku çka qatë do të me vro? bo, a me vra? Pa vroj! Ti ta se duq! Nuk e vras vllon unë. Për ty e kse vras. Aj, Vlo e kom. më Allah dhe të Mustaf, Qa me bo? Qetëso. qa Hin puna burr burrë? me regjinën. Qa ke Do puna burr këtë? marrëna. Qa ke puna? Kqyre ku ardhë vlo, kqyre. Veç edhe ti e me vëtë më mshire shtëpisë. Qe, e bërë këtë shtëpi i ka. Unë nuk e di çka po do mo. Ndosh mi ashit mi ashesë vlo. Po dal po hupi. Ha ka bullgji madh, ka ka e me det për to. Tra burrë një trup dhe s'kesh. Sholla zotit një mënë shi qysh i shilluave këtu. Bile kije s'ka flet e kije s'ka kallzon. Haj me dhe po më dhimë është e besa. Blar vdes na kanë lënë. Jo dhim zotit. Hajt vlo, po i biri s'ka po do. Me det, me det, mos mi ardhë marrë me, me ta thura burrë, kjo marrë është. Zoti, zoti. Një me kish djalin të dhavergji, sen s'po i vyke. Kom thonë he burr. Çfarë kanë bë, çfarë? Pas sa ka doj vetë. Janë janë trut bus tha. E, mërë djali jam. Hajde bë mbrana, hajde. Hajde, hajde, Jo shkova. hajde, hajde. Hajde, hajde. Jo për që shtu inshallah s'vrohni vëlla. Ka marrë menja burr. Unë e di çka u burrnia, e di çka janë gjinja. Jo, jo, unë kysmet pi zotëve që shtu vëlla s'pas na po kur. Hajde. Edhe kur mos pofsha. Hajde sholla zoti e bëmi e mas prave. Të që, o, ja hero! Ja hero! Hajde, hajde. Jo me ardhë s'po kam vakt veç Tash një dy llave ti nrrej me ty. Dy llofe se ball. Tët na ke me këtë llofë. Qa be bursh keni ashtu? Shëqër që qëllove të hirë me një të ball kesh këtë po. E pse bre burr me me të llave, qa është puna? Po, gratë nuk po mund një duruar prapa, këtu po hon në zeki po na lin hallku për një mezë, aty ai djali ti Mustafa nuk e këto punë, se Mustafa se ja burri mirë. Po? Po djalit i nxaki ka prek aty gur, po këshirë gjysën a burri, gjysën a burri, po po ka po po ta burri. Po Se bre baba burr. na i ka ngul gurt aty, qërë ku është aty, teti, teti, e gjashtë është aty. Edhe shkon aty teti, s'ka tishe ti. Po. Që ta dy tash jenë leta, tishe na bërë. Se që ky blet, del që ku pilipi, këta në këtë tjetëri këllon. Gjysën a burri, po të me qaj. Po jo, bese nuk e gjysa burri pas jashtë Ja, llave. ja, të grotë, kejtë në pa vytën, pa flasin, në vete, nuk Ja, më herë. vete, Ti di që unë i kam të principet mia. Ja herë, Mustafa më tha, pe këti lisi, e nash lis e plemja tha shte Po, jemja. t'ka thonë ai që ashtu se me djalja kanë gjitë, po nuk është ashtu, se baba kur i ka ngul gurt, unë e di ma mirë këtë punë. E valloj me të ngu ty, mjall për qatë për, për gëje. Jo, jo, me se- ngu Mustafën, mjall për qatë për Unë veç gëje. qysha, veç qysha. O ja herë, A po vje hije me... jo nuk po vi se edhe dimit e grave mi kishit shkyet, të, të më gjumë qafë. E këtë punë dhe e tybe ku me ja lonë Te qështë. hije, s'ki qa me lonë ti kur gjë. Qysh nuk kam, Ki me lonë ti. Po edhe me nda, me vra vllau mamzer. A dhe çka ti, ti s'ke ti kush gjuna të punë. O ja heq të punë ty i bën bën. Ti mu gishtin këtë kurrë. Unë që gishtin. Që që? Ti ardhë në me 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 vllazni më. Ti i bën që s'bën. Qëri punë tua. Po ti kë ke pa e ftyrë? Ti s'ka ke lirë, ti ardhë me bo mirë a këtë. Unë jam marrë me bo mirë, jam marrë me të pajtu me vllo. Me vllo vllo për pas ashtë vllo. Po ti i bën pas ke burr, as të për një trup tonën. Që një herë? Haj me det më së të marrë. Për 5-6 ploma punë, me e marrë vllo jetën, me vro vllon. Haj me det. Pa shku me vro, shko vro në Nish atje. Beligrad. Mërzi me vallahi, që i bo me ato sene. Edhe u është nga pe asonja e mirë, një herë erdhë në dogë, në më që qëlloj. Po tani ma ngriti sa dorën kështu gishtin për pjetu, ashtu s'më e dëraj kërkan. El hiq me la tani me atë keq që dova keq me to po. Që kemi bo? Vlla s'kam ku e qaj ty, me ndi sa boj, mas që më me to as. Po, po. Hajde, baba, hajde. A shkaj Hasanja? Shkaj vallahi edhe, si keq që na do në fund, ai mirë si qëlloj një herë, bash mirë që, që ke aty. Eshe de bela po as merr keq që ki jetë qaty. Se Hasanin pa e bo llam s'e kisha lon. Ujë me lugë e kisha bo me lon. Jo bab, jo se s'bën se ai për të mirën tonë ardh, ai nuk ardh, s'na ka pas bërë kurgjo. Ai veç kur na niva ashtu, që qëlloj bash mirë se pa të më myt vllaznia në mes veti. Shuj mos fol për Hasan, Hasan merr keq që ma çoj dorën që ashtu pak zherë ku e ka si, si tabiat, sa e s'o dasht në sy me me bo ata. Sa e bash për neve, bash mirë boni. Vallahi babo ko mirë me shku në me nxjerr do edhe apo thurim çatë se po vënë. Jo, do të më thurë se të tash peng s'po i rrim na, do të më thurë, ja po him në gjena, kur të na lon gjinja, do të më përgjigj. A i mboll një katër të me nxjerr, po vetë thurim çatë. Boll jam bab. Po ham që e përthakojnë, boll, boll e më rrim. Thonë për nxjerr ma fort. Thonë se në fort, qëndrojnë shumë. Ja ta thurëm e nashta hjekëm e s'kem mo probleme me to. Jo po valla se s'ba pa thur hiç. Jo, s'ba pa thur. Ty bërë shko kështu gjithë me, me raze, me të folë granime, s'bahen kështu. Edhe më na një hollë ku marrë boll. Jo, me, kur t'ja sjesëm gorën më thonë ai, as i shëm, as... Se di tash sa... S'kem punë me ta më kurgjë. Djali jam sa pranon edhe ai tash aty. Inshallah muj me nxit kështu rahat atë punë, po s'besoj. Na sa ty ku thejsh ti u kon, ti pe din ku kon tënd. Po. Sa ty pe thurëm na dhe... Kësmet. A ecën e ka dash shkej? A në vëlla bo, a një, mos fre tash, hajt. Po shkej ka dole pe nxjerr të të huje. Shko, thonë merri, se në fort. Po, po, të fort. Po. Hajde në herë, bo. Hajt. Mos u lodh. Ty më di çka bëja, çka bëja. Shkoj edhe për këqyri qysh mund i bjen atë qa bohet atë. Ku me qe gruja jeme? Oj, Fisniko! Fisnike! E ka rru dikun drejt që s'di ku shku. Me i thonë që po të me met pa burrë. Me mvraja hire, haj me dete haj. Ndër ty bën mamur. Ja. Po, a Mustafa knedi vdejke vllon. Hallall i koft vlla. Tha s'kam vlla me hup. I lumi ai për vete, kisha po si vlla. Veç. Po ai budalli shkon hi njoni me do një dy vet. E ty këshin pas kry vllau, të këshin pas rrej ato haj me det lëm e këshin pas bo. Edhe unë budall, po lejlet bohën kërsh. Me det për pak me mrri me mbolla mue. Haj me det e haj. Mune me bo mire hin gjëna me trup tonën. Kisha hongër sër dhete bungull ato kisha më kishin vërrës. Haj me det. E, papa. A je lodhë njeri? Jo, jo, grue. Qa je tu bo këtu? Po, a. Ai Sabit qeni shku ma ke thy kapixhikun të boshtja që vetë s'kom mujt me zatet. Hajde se ai Sabitin ti nxakësh. E po këshyrin mu isha me maru një po. që është ai. Mu isha me maru një po më dëhet. Dëhoj kom nxjerr sa ti grue. E më do të mi dhanë me shku mi morë dhe shtogat lejthis. E me thurë qatë garë se nuk bën pa thurë. E more babgjyshi jam, sa mirë i thërë këtë qëto avlijat. E na bijat u bëjshëm këtë tup, e shkojshëm me këmes e i prejshëm gëllijat. E tani i merrke, i prejke hujt me moj, mos me pik tani atë te avlija. E një kajshira me t'i plos shpirti e merrke, e merrke plisin e lajke, e qitë ke në hu mu tërë për m'ju bu plisi me moje. He, ata janë konë burrat besës e të fjalës. Që që se... se ke këtë. Se tash s'ka të fjalës, ha? Jo, më e pla fshek të tonin këtë. Jo, mirë, e kjetë mirë, po... Po shkojnë e për marrë qatë këllicë. Se tjetë ore, po dalë për kryet dhe punë mija të... Të shko mrana. Hajde se po shkoj po bëj edhe në një mrana. Hajde. A bre djala me ka shku me bo hazër që ta forë. Me që këtu që ta kallamoj se me mirë sa tarën që e kemë. Ato po, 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 nuk pe di edhe orën e lomë sa pe mjellëm të shona, që po thu me boti. Jo, leni herë ato. Të krymë që to, të një zbje që është bohet, aja marrë këtina, del pe këtu i ta. Që to të krymë na. Bëna hazër farën. Jo më lehe që të hyne se, po shkojnë pe marrë farën pe, Ane. pe baj gati. Ane, edhe i gjesëm kjete, e livrojmë se tash është koha e të mjellave. Që që? O ero, Hajde, hajde. a pe di çka je të bo, vllovi jam. Që të sene që pe i bën, edhe masi desht je më sha, vorë ka me të sha. Po, a, Po ta mërmeni aty që ashtu, a? po ma merë o vlla se je, je të më bo presion, Jo, pron vlla, tam, jo, ti tok po tam. do, po do këtë se s'është ashtu. Ja ero, Jo, jo. jo që po më doket, po që ashtu është, po një pa qërane të në tokën për shes. Se unë vlla me vra s'kam. Ka po shkon, vlla jam. Po dal ka të me zoti. Kujna pjashët ata? Mas pari, ty ta shes. Jo, E, mërë, s'un bojmë pazar, na tokën kam e shit S'ka kësme. mren me bleu, na këtu me hi kush nuk guxon këtë vend, se këtë tokën e babës mos zalla. E po qysh më ja bone me tokë tem, ata s'ko ka të babësa. Po tokën e babës me shit s'guxon ka tjen. O, A bile mos e ballavat ka punesh. bullgji e bie. Ona nuk jena ka bullgji hiq. Po juve plezve ju kanë lonë metë. O, vallahi, ju një bo dytë ka bullgji. Po çka me i bo vëlla, se më t'e kisha kryre këtë punë, se dikon plume kish marrë në tokë teme jam. Kanë me vrate, vëlla. Qa je të fol? O, vëlla, Qa je ka flet? po çka me thonë, po më qetë me i tokë teme. Po kush t'po qet rre, po ti vetë po do me dalë. Po pse unë më nejt kur ti të në zullumet jetë me bo. Çfarë zullume shumë të? Je orë dhe ke lujt megjën. Qore ti e ke lujt megjën, jo unë. Po ku e kom lujt unë Qore ku megjën? kon megjën aty, mos i ha fjalë, baba ku na i ka lënë. 100 njerëz me rri, s'ko birë në unë që mle, mle megjën prak derë. Ti vetë që je ma i madhi po mundosh me i fol që ta fjalë, vetë për shta. A, mëre vlo, vetë kom rrit, vetë kom bo, ka shtë madhe sot po... Ti ça më po, më rrit, më ka po, rrit zoti, s'ka ça më rrit kurkush. Po, valla, po veç, unë të kom rrit, se Po. të kom këshyrë bara me të madhe Po në zët. po do këtë që shumë ke kthyer. Ani vlo, ani, ani, ka boll gjillaku s'pas ka skaj. Ja ero, merre tokën po të thëm, edhe herë po të lus, se vllazni llaku jonë u shkput. Se ko me gjetë një plis prej që ta dhash besën, ko me torë zër pej desë tonë me O, torë në ma porta. to kam kallaj po me ty vlo, se ma to kam kallaj s'ni bile prat. E, ne pa i shkallaj për ty As Allah e guxon ti me bo. hi kurkush aty bile, hec. E As këshyrën, llafë se e ba. këshyrën vllavi jam. E këshyrën. Rri, rrin që të Po kali. ça me bo si të kam vlo, se të Me shakalzu. pas vlo, në shumë kështë po asom. Allah e ti mos të ty edhe mua. U ju loshin me dyve, po i Hajde kanë më me lënë me këta se fjalë të të bokshtë. që shani, E s'dit. kanë Hajde, lënë bobën e ec, tanu. Ec, mare. Mos nip, je. Ti po më kallzon mua qysh po ato ça po. A bo, mëra bo, që ka hinë krye migjës me shiti shollas, si ka që të men që të ke. Jo djalë jam vallai sa të mrreta mori kurse s'guxon me shit as llaf mos e bat punë. Se valloj më na pru kanë këtë Po sherë na jo, bolet, jo, bo, jo, hiç vallai do të nipet. A po shkoj ti grua? Qëre, që tash këqyre që ka bëj? Qa po po kje grua jote, që po Pe kqyrëm. Valla adresë që shru kujtue. Sa mirë ja u bura. Valla, i shka më është edhe një zgju jo. A që balla kanë. Apo, Mirë ja u buni, po. Po, apo shkon ti bop, se tha kalama që s'ta qysh e pa të fjallë. Valla, po, po shkoj, po. Hajt, Ani po, shko po shati se... hajt se po shkoj, po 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 shkoj, edhe po. Hajt. O zot, a po sheh që po shohon? Ti e din që ju bon këtyne. O Allah. Qa bon, qa po kon, thash? Qysh bre Qa qa bojnë? po kon? I ljova, i shtriva, edhe kush i i ka ka bo kështu? qitë hi. E gjënë unë sa thash një konë se gjithë për faqe zezë vesh për punë s'je këshit menue. Po le mos e shtaj vetë mërzi. Hajde mrena, hajde se i lajna, ujë ka ball. Shkojnë të prroni. Qysh bre djalë, mos më mërzit bre Vlad. Që 60 vjet ku m'bo mu në këtë shpi, e me marrë dita me lëshu pej kunatit, që i kum rrit me qëto dy dur i kum gjetë jetima. E di no, po ç'a me bo thash, se mos e shtaj vetë mërzi. Hajde shkojmë lojmë të reka bashkë një më jonë edhe mos u mërzit. A mi mu ti mojnë të kështu. Hajde tha, inshallah do të jap të qysh e hype edhe. Hija u pjek, edhe shumë mirë, veç pelau pak më ftuf, edhe po shkojmë. Floka e keqe. Ç'pas kam ujtë me krejt flisë. Ai që tash e hani ju. A, mirë kam ju bo që tash. Hajde që tash gjoni. Nder të jena me bo me të valla bë. Ku që të ne ka pru, bre? Haj me det, haj. Pasha, zot e hez di që Edhe ma i madhe s'dë njeri. A t'ju pëlqen flia? Ku më këtë flia i gruan? A e gërgjyr ka flokë, ka ish, e kish pjekë të marrë. A të të çfarë e ki, zëve në bo. Ma kush ti pasoj veç po hojna fli sonte. Nga grua, po të kallzoj ata im plok ashtu kështu në kokë u shan. Mate s'kom më fli mirë apo s'ke po. Ai se s'u ndihojnë korët ata O, po. zot, qa pas ki bo jashtë. Që se kur narku të kërë të thaftë. Më marrë gjota, këtë e thi. Po djalë jam shok, qëra u ftoftë e fësia, Po del me qëra. me me prua. Po. A, në qëtë e bine. Plak. Po. Mas ndaj dite, kështu shi të ndaj farë thëniku se nona e qitë ke mirë të neve. Po, Edhe ko që jam ka marrë madhe. Ku me ta qitë nesra, se ta shifa ka boll vera u dol, edhe veç duhet me blu një breme në mulli. E bluim bre plak, e bluim. E qyrim sa vitin aty çka bojmë. a. Po s'o ka mërë zia, po ku ka laun? Luna në zatë. Ti veti në orën që dhe mene lamëre? Po lune. Më ku ka laun tepsi, kur ku nuk e tepsia. Se Po, te amori djalë jam, e kum qitë dy Te blloka. amori s'është. Në jo që ke dhe thonë që ke thonë, flia kur ku nuk është. Laj, te amori e lash në dy blloka, që po kqyr nona. Po bëj të i bëra se po, që ditë jam që nuk e gjeta. E o plak e o. Vetë dervish flia të hamari. Allah, Allah. Si veç sa të nuk e, nuk e gjeta. Që të më re, shku me Po nësë është. Ka që të ju ka zë si e ditë. Të më re. Po në unë po ose diçka që ke për pjetë, diçka pa të ndër, por nuk e di çfarë pa. U, që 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 e pas ka mo. Jo, e shoha se ka bo që thonë që me e si ja huj bre. Ajshe! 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 Qyqe që u bo, që kjo i plakë e tren. Që po më kërset dirë se këtu ma që dirën për venit. Qysh me qa ki? Qa ke maru për darkë? S'po kom vakt me fol, po pasol me mirë shkam. Që dënë me orë me këshyrë hajde. S'pas ke vakt, a? A ke pos vakt me ma marrë të pësin tem? Ti dhe hajde mirë shpo më bëna? Po Që ma të pësin këtë po thëmë? Marrë do të plakë e keqe, oj e tren. Ki e rëkot kejt, po hajde të shpia jote mos e shoh syt, hajde. Që të ma të pësin këtu po thëmë? Moj qfar të pësije, po heq. Ku, ku far plakë e tren? Po jo jam, Falë bo. Le që sërë të pësia po të hupi edhe nona. Po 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 shkon me marrë dërasaj, sa në qyles tash ti me ka dalë. Dërasaj? Po. A në rë shoda të vjenë veç. Po më duket as nona as të pësia as rasoj. Jo, jo, vjen tash. Po jo, vallahi, të pësin e kishin marrë, e kishin vjell, familja punëve të këqija. Po më se hongshin e grue. Po çka me bo? Jo, vallahi. Se ku besu këto që edhe bukën në e morin tërves, po zoti po shpun me ta grue. Unë e po shoshën, shë diçka për pjetë, diçka ndër pat, po çka pat nuk e di. Dhe e ka marrë flin. Po e ka marrë. Zoti e marrë rrëft. Haram u koftë, u mbet shpet ja rabi. Qa s'na ka bërë grue, qa me bo? Jo, jo, a t'ja marroj një kaçamak, ja një bukë në orë, diçka do të me hongër na. Jo, të mos e pëtrosh, e ka kësë, e ka lënë, e... Hajtë se homë, hajtë. Hajtë, hajtë. Oj, plak, edhe o djali jam, me këtë punë të sotit, me emër të zotit pe qesëm një tabelë dhe pe shesëm tokën. Me rënë të na? A, pe shesëm bre djali jam. Ka me shku bab taj. O, bab, po dalim pe këtyhit se nuk kemi jetë më kështu. Edhe let mi jetë babi jam. Ka dalë njeri që të sëvë, na shta vinë të mbeti këta të gëzum. Mos u gut ka shpart. Dej kuroj plak, edhe bukën me ta marrë. E çfarë në veti pritet këtu mu? Qa me bo? Allahi në qeltë rrugën e hajrit, Allahi në rahatoft, se për me vlla, kjo punë ka marrë fund. Amin, o sot, zotin anim. Na pjalom Allahit, Allahi pas punë me ta ja Rabbi. Qu djali jam? E qesëm që ati shatë Po thonë Farë shej, po pa tjetër të lem. Edhe kje punë ka përfundue. Jo që s'po më dhimet toka e babës, se shpjeti tine ati që ka bo. Jo me di që bje dikush mirë u konë, po veç pesën me si me konë me bedejem të jetu të. Jo bre bire ble dikush, ka tur lihun leshi. E vllau tanë e letmeret me kondon, e vllaun mo nuk e ka. Allahi në qenë Ish më në në se semble me të me ta fthy edhe me të keq, na kanë. Zoti e bën edhe ato, ai e di qysh. Inshallah. Ai e di qysh ja Rabbi. Ani po çfarë po E mos u mërzit e gru. Po me emër Zotit po çomi. Hajde Zoti na ndihmoft. Bëftë Zoti hajr. Sa beto birë. Falë bab. Nesim që të parë rose që tu, se kësmet tokët për shesum. Po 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 vetë inshallah del në kush në një mirë e merr ja shehojnë se Del, del me emër Zotit se vllavi jam i ka fojë të shuo pesh, e i kallzoj kur të vje këtu në i farë plis preti, e ta nej dhe del me ta e let nishet herë në bërë herë në përara. Vëlla neve na largoj ai me tëna të këqijat. Por halal mos i jam që po them. Këtu ka njerëz që kalojnë kësaj detrumtar shumë, po mu më ronë men edhe një. Falë bab. Do me shku bre bir deri te Hasani, se Hasani pare ka. Ti ja kallzoj dertin qysh e kam e nashta këtë fetvanë e mshele. Hasani në hasë të naltë me? Po kysmet pej zoti, Bon, edhe bon. vllavi jem le të raset. E unë po shkoj bre bir. Dhe mi e kujtu e babë. E ti rri qitu te shpia me plakën e mos e le vetën. Ani babë, ani. Se nuk do të vanohna kysmet. O zot një më ja Rabi. Eh, vllau bre. Edhe ti e E që është nërë puna me shqiptër kem pa pas një atë dhe shpi. A pe kallë një Mustaf? Nuk po muj Hasan. Ai likuft. Nashta ma vonë se diçka qashtu edhe jam lodhë shumë. Edhe jam ardhë Hasan me bo qa dert me ta shit tokën. Për hajr kuft. Hajr paç. Pse ashtu? Wallahi burr me qatë vlla temin jam në adalet, qysh e din, se e din mirë që i kam punë me ta. Edhe e kom sos tokën me shit me dal pej toke, tokë edhe shpi. Hajr e dal burr. Një paq renët, muj me hi n'pazar. E kum lut, nuk don me ble. Bile, bile, thot as nuk guxo me shit. Ha. E pasa ka qitë pak, ha? Qeshtu i kam punë me ta. Po hajli kuft, ka saha qysh me jepare në Hajr shpina. paç. E kom lon tokë e shpi 50.000 banka. Vllaut ja kom lon 30, se vllaun s'ta shes. Po i ty be fol me dhon s'ta marr. As ta foli, as ta shes. Se e kom vlla. Po, po jyti është. E. Veç vallahi me pas vlla bash si shëdal, që ashtu bash letë pitinaj. O burrajs, nashta s'm ka unë e kom vlla. T'lum ty, hallall të koft që apet për mbrën. S'kom qari për mbrojt. Unë se kisha mbrojt vallahin. Po Hajli kuft, kysmet pi zote. Hajr paç. Sa ari kia, Janë ja 7 hektar krejt. Nashta me ti la që tash nuk muj krejt, veç për shëngjerq kysmet pi zoti, parët i dha. Hasan je o gjak i mirë, unë e kam letë me të besue. Edhe me të du pak vade, që kë Mustafa nuk të lepen. Inshallah është hajr për dy port. Amin ja Rabi. Hasano, Fol, na duhet me gjetë një burr të fort me konë dëshmitar në mje kësaj pune. Për qashtu hajli kuft. Edhe për shitje edhe për blemje. Qështu u punue gjithmonë. Unë e ty të besoj burr. Edhe unë e ty po m- qëre, zoti ka me dhone me morre, ma mirë me kujt dëshmitar. Unë e vllaun tënë e një. Po. Edhe unë e shpi kysmet pi zoti me ble po. Ndasht ka i shi, Hajde inshallah. bujrum ka i shi. Ndasht hasmëri, unë e ato është punë e jemja. Ty ta dho parën, ta bëj për haj shpin, ti sen s'ki marrë të punë. Ta është atë shpia me më thonë që më ke marrë qafë, të pa që arën dy dy jetë. Po ty bën komentar të kurrë për jetë. Jo, asa në krejt ashtu nëse në pranoj. Inshallah s'vjet e këtirë ti aty se unë e vlla kam. E vëlla Mustafa edhe ti më ke lidh. Vlla, vlla, te pas vlla, rri me ta. Vallahi me tokën me dasht e shes, vllazën llokin e kom do, po me shit vlla me dal më vra, as ty s'muj me t'lon më vra sa to. Po inshallah Allahu na ndihmon ka e mora e unë e largohen ati ja shehajrin. Amin ja Rabbil Alemin. Por qështu mujna me bo pazar, muj me ta bo me herë për hajr, dëshmitarin e gjonë, i flasëm senet, ku t'jesëm që aty kemi me met. Paj, tash me ditë ditë se ku gjanë dëshmitar të hajrit. Gjon, gjon. Ti vlla e kes e s'po s'po mundi me çu mirë, e po e çojmë mirë me hallk. Qyre, ki jetë i gjenë që të dohen ty, e ki jetë gjenë që i ki nga të vetje, që ashtu e lyp burrnia dhe reni, a nijeve këshin boj pazar, toka kur shitet është ma ne, po pasi shkon edhe filoni. Edhe është diqysh si me marrë është. E atëherë, a met me bo për hajr a jo burr? Për hajr po, po, s'ka qa ku, na sot s'po desëm, as pe lojmë hesapet. Na sot e bojmë pazar të pres cilën duhesh ditë, dash vetë e tin, dash edhe i vazhdojmë senet tona ku jemi metë. A veç për pare, kur mos e le atë punë. Edhe më ushty ajo vate se parja nuk marohet me çekiç. Jo. Kështu që unë besimin e kam të plot. Qa po kujtohesh? Po kujtojna burrë për ca dëshmitar, ku me gjetë. Po? Po nuk kujtova kështu burrë. Hajde, hajde goftë. Edhe ti, edhe unë kemë rob. Robt e tonë me konë dëshmitar këtë farë pune. Hajde goftë. Pe pranoj edhe une. Se nuk ka tjetër. Unë e kysmet pi zoti, senet i marr, e, Po. edhe ti bi ty, një me ke me ka një kerr me kali. Shkoj e marr Hajde, kerrin goftë. aty, ti bi senet komplet. Për dëshmitar i kem robt tonë, nuk po shtim ja ban gjik këtu. Hajde goftë. Zoti pas ka unë emër qështu. A ma bën për hajr o burrë këtë farë toke, e këtë shpi. Me emër të Zotit, po se Zoti pas ka thonë. Për hajr koftë. Quhe burrë. Hajrin ja posh me sa ka tokë. Hajr paç E e shpi- falënderes. E me sa ka pesh pej Zotit të rëshgosh ja Rabi. Kofsh faqe bardh e Allahu të rujt. Amin ja Rabi. Edhe t'ja pafsh hajrin shtëpisë tem e tokës teme. Kofsh shnosh, kofsh shnosh. Amin inshallah. Hajde, hajde. A ulëm? Ja, po ma halal. Ta varë të madhë, kam unë në shpinë teme. Halal Një e son. shamije ja Rabi. Kysmet pej Zoti, sonte, hajde ti në shtëpi tem, unë e vi në shtëpi tone. Allahu na ndihmoft. Amin ja Rabi. Inshallah me Zotin e me Edhe hajrin. kur që mos me pës që të tesha me veti, unë kysmet të bi komplet. Edhe krypen ta bie. Allahu të paguft. Amin ja Po, ma Rabi. halal. Selam ju bën djelve. Hajde shumë selam. A, po, po, edhe që kështu po dukë. E, po, po, zërët madh ka konë ky farë burri. Inshallah e sheh hajrin veç. Mirë u bo. Jelem, qa është ke farë drase kështu, qa po kënon aty? Ha? Toka. E pas ka qitë tokën shitje. Qa është qa? Ele, E, shitje, shitje që ka bo. Shi, shi, ku e kanë qitë ato, më, qyre, qyre. A ja gjuaj që atje? Gjuhe më në mos të shë me thyjë këtë gjuhe. E, ele, ele, Jo, të kanë shitje. Edhe pas ka qitë tokën. Unë e pastan njëta bele po më duket. Se e një gjatë bezoti e vraftë. Hajde djali jam se po të kopen, e Me, po me, me bojnë babën e bele. këna në gjithë bashkë. Po e she baba, e t'vjen Mustafa e she. Hajde djali jam. Allah i shoh dhe bina thonë e vertikator gjithë atë. Po kje babën e sabit nuk pesha na bërë heqbe, ku po rrin? Sa s'po më rrin pa tha, po që s'po tuti prej zotit, gjithë këtë zonë që për na e bëni, edhe po vetë kishte ku, ku e kem babën për miq. Allah ile, vallahi, nga që pa të tha mirë. Ti ke doheve tu, i ke go me llamo që shte me goj, bëme se me ta lidhë bëks për të kallëzej. Dham E tërë s'më rrëshire punë tua se na keni bërë çto na keni E, bërë të hura na keni. Nga që pa të tha mirë, 24 orë, duhet me lëshua shpinë hiç me sy shpi aty. O, zis, Po, fal, qa ke të shku, djalem? Vallahi ke është shku babë dej që atje në mal për që ta huj po Të posh me djalë Mustafa Sabitin, qa tha? e veta për mizën ku është që s'peshe për a bërë po më thanë mrena. He, mos dalë, ku vend mrena vend. Pasha zote mu minin e menje sa e me pa konë të shpia pa dalë diçka me bo për a bërë me punu se kilon po E çka po ta me me djalem aty që po? mos u shku me vetë në kam për të me ble. Po, do me hi aty në vllazën llak, kush është ai njëri që hen në vllazën llak e rrënon me ta? Inshallah është ashtu qysh po thuhet nuk guxon Allahu e ball pitute kam. S'ma merr mendja si ku do që ka si njëri që i bjen atij fremi ashtu. Inshallah po bashkojmë pra. Po shkojmë, shkojmë, hajde, hajde. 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 Një mirë ti më tokë. Vallahi, Hasani mirë, bobe. Vallahi, nuk kemi konë shpije lige. Po ky vlla jam e vlla, e ka sos më mhup, e inshallah ky këtu këtina po për hide, Edhe ta ta me ja është, ha? bashim. Po bre burr, me gja pe këti lisi, në për këtë lis, poshtë aty ta kom kallzu megjën, Po. Qëro vlla guri babë shko këtu, e ai thojke kap qe. Qëro po ky guri këtu. A, që tu ku ka megja? Po, ke megja. E plemja kujna është? Plemja është kysmet e jotja. E koshi? Kysmet me Allahit edhe koshi është. Jemi për rreth koshit, megja është e mrendshme e jemi është. Për hajr koftë. Amin ja Rabbil alemin. Ja në mirë, kjo pleme ka e mirë. Ah, po, more burrë, po. Inshallah Po, ja po. shohorin ti une. Inshallah, inshallah rahatohni edhe ju, inshallah nuk kem najt lige. Inshallah vllau jam lidh mene. Amin ja Rabbil alemin. Allah e pruft ku duhet ja Rabbi. E bëri hasrëme, se kum dit kurrë që më duhet me lëshu këtë shpi sa munin e kum bo këtu. E moj ime, po ta besoj, po ma mirë se me ikë rogjës nuk ka. E moj bi, kom menu që kanë me më qitë me druna pe këtu e të me më qu te vorret, e për zhoni, po ma aman. Hajde oj grua, hajde oj grua, Zoti e pas ka shkru qështu. Inshallah vllau jam mihet ja Rabbil alemin. Unë të keqen të mos pofsha. Sabitu! U mërzit ke hallë. Hajde bre bir, po në gati më rëndor, po me një herë po E shkoj. përnisën, a? Po me emër Zotit se Hasanit e ka me folje me ndaj që që të sene, e po shkojmë shpëton tash o E djallë. me nësën do sene. Hasanu! A na bën hallall burr. Po e, s'po kam qare, po e bo hallall Allah. Na bën hallall. Hallall e u gjetë gjithmonë ja edhe ju pafsh bënë hajrin. hallall. Hajr paç edhe ju ja pafshi hajrin. Amin ja Rabbil alemin. E kysmet për Zotit të bi senet tonë. Faleminderit shumë. Po, mere po, dhe veshe. Hajde be djali jam. Haj hall, na bën hallall. Ditën e mirë bio. Hajrin ja Ja pofsh. pofshi hajrin. Sa Ose bë. hajrin a pash. Na bën hallall hasime, hajrin ja pofsh. Ditën e mirë. Hajde. Hajde. Hajde o da marr o kuft. O, mor paç, mor paç, Hasanu. E baba. Megja ku ka mirë të grua se me lu nuk mën. Marr ma këne sen. Po, kysmen dash ka i shit mirë, kaloj mirë, mos dasht. Ojnë ja poftë edhe ai. Grue, kysmet veç pak. Nja 12 huj mi nxirr, e me thurë kysmet avlin se nuk bëhet me këto droj, je pula, je zëgu, je thmija, e thurëm që me avli, edhe hekum gojlin të lash. Po po, avlia dhe mi qitë gëllia. Po, valla, se droj ka përcin kësajde. Po që kjo hamor nuk po di çka, knejs pas ka derë, derë na nej. Qysh me dalë veç, kur vjen jahire në ashta mirë vesh me ta. Ven i mirë është, toka është e mirë këtu. Edhe A je mirë që shje? Mirë, mirë. Shini ju, a musafir jeni a? Jo, e kena ble shpinë e Mustafës. Tash kena me kon kojshik. Qysh më e keni ble shpinë e Mustafës pa vetë kanë. Valla ves sa të vin burra, se gjaku ti ngu ka mu bo. Ngam kojshike, dash me kon kojshike mirë? Mirë. Nëse jo, ju na për t'ju në Antonin, se ne nuk jam Xhemilja, flok ti nuku. Ha, qa ki thonë, haj se di sa të vin burra. Po qa tha, ke parë gruje. Ke e vete të njeri, për që na orë këtu, i kallzova që kena ble shpinë e Mustafës se i erdhi nati. E tha veti sa të vin burrat se gjaku te ngu ka mu bo. Qel gjak bre, të qa jem na, shqiptar jem si kuraja. Që njëherë, qfar gjaku, s'ka të gjak. Po nëse dalin, veç ma një zot. Atë lumt, bjetrimit jeti, gjithmonë ma ke zbar ftyrën. Hajde, ke me luftu bash, te vdekje. Ja pofshëm hajri të shtëpi. A je lodhë vjerr jam? Jo, po, qa bo ti asa? Po du me të kallzu diçka, po mos po të vjen rënd. Hajde, E kishin ble shpinë e Mustafës dhe njerëz. qa po flet më dhe? O ishin zdralaft. O ai ploko atë ples zdralaft e kesh. Hej, më zë ma keq Qa që na ashtu pas dhe ka e bo ai gruaja, lloj, zdralaft që na është. pas ka bo me ta. E vërtet po thu që është kjo? Po se ishin konë t'ja kallzu me i gjatë, ai Mustafa, e soj gru se dojnë E, e pula me atë bismillah gru. që na pas ka gjithë me ta. O, i zoti shpis. O, i zoti shpis. Po, hajde bujrum burrë. Del dhe i ka. A je mirë si je? Mirë si je burra, je shumë si je. Hajde him. Ja, s'pa kam para. Hajde more. Ja, faleminderit. Ka kete, ja, ka. Ka. Unë që të kesh edhe bleva shpinë e vllatën, tash të kismet për zotim ka i shi bashkë. Po më kallzoi reja që ta thirrë zoti shtëpisë, se të vllau nuk thotë zoti shtëpisë. Ka e hiti, kush ka homë hiti, ka dole, ka pikë. Vallai, ai vllau jot ka xharra xhavit, atë që u bë që të të lëvi, e që ti një tabëll me shit atë tokën, e erdh te shtëpia lut tha pe bleva shpo kismet për zotin. Te e pranova, tha. Po qysh jo. Ta kallzoj mezën. Po na jemi kojshi këtu me ty. E ta kallzoj mezën, ta kallzoj kushin. Po, po, tha që të megja, që të zhgurin me që ke pleme edhe që kjo është ta jemi është. Po, e kushi derën a nej, ti ka do me morë që ta kur dërsha nera për Jo, veç e prej që të një palzina, po, të të palzina dhe i po, nxjerr. Po, qashtu, a? Pa i vlla jetë më tha vëlla, e ku më tha parën bac. Ti me vlla kur s'ku mujt me bo, ti po ta mërmere që edhe me mu me bo, a? Pa i, kur parën se te kije edhe, edhe havon e blin. Që se pa flet që ajo të thonë se ti nuk e ka për të mirë këtë. Ja, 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 ndash ka i shi për të mirë, e kaloj mirë. Ja, ja, atëherë i motën. S'pas kalon ti ka i shi këtë. Për qa burrë? Qysh me orë pa e vetë, qysh me hi këtë? Kanë me vetë. Të me vetë mua, të të më vetë. Po burra e ke po tablën që ka si thojtë. Tablën, dirë se shë tabla, së di unë me ledua këtë. Qysh, E valla, s'më zdish me i knue, a i ka orë të shpia. Së sa pa të thëmë. Fol, hajde i këftë. Gojnë, a ma vete, për 15 minuta me dalë për qëtujt, mos shë. Pasha zëtë të me honë shpjetën, je 15, a dejtë të të ja, të dorët. Ja hiri për të kallëzën si e mira, merri për 15 minuta mu hirë pej tujt, edhe s'kish alip ti këtu, hise nek, baba s'na kalon pej tujt mos me të pomo. Valloj, si jem dojt, a se kom bon to, që të për thëm, po moje ti, dash mirë të kaloj mi, mës dash, u dha mort këft, unë e thuri të me gardhë. Që? A e lodhë vjehër? Vallë, vallë, Qa u bo që s'je mirë diçka? Po vrejesh në ftyrë. Vallë, valla, ma keq si u kon asnjëherë. E zëzita u kon. Jo, valla, baba qysh më the, qashtu më duhet. Një me kishit për një me. Edhe ai gjys plisi s'bohet hiç Hasani ai zoti na ruaj qysh me to s'mujta tri katër fjalë si shkurt e ndërpreva keq e na do boll keq na kish kon boll Hajde ba. Ça O lidh ça bo ça tha ça të një diçka? Po ça zezo bo. Ça ça u bo ashtu? E kish shit vllau shpinë aty. Ça? Hasanit. Po. Edhe ish nxej ai ish hallakat Hasani s'u merrke vesh me të mos valla. Do më thonë ka hi Hasani në shpi. Ish hi. Pa na vet pa kurgjë. Qashtu. E o Hasan, rahmet shpirtit po se ty be. Na na lun lun lun. Mos u ndaj. Jo, mo e bo, s'mu i late. Unë unë bojmë llaf se hej, ka dalë të shkojnë të sen ashtu. I ria, xhamiete. Qysh bre bob, po qysh me lonë më na hi këtu në shpi tënë? E po qysh ne? Shpia mice ju njo? E po ka unë qysh më u pasjell me vëlla, mirë se sharë ke punë. A pishe, edhe na i kem fojet. Se ma mirë me vëlla apet, vëlla jot është vëlla. Ma mirë ka unë drejt që se me lasja huaj, a kanë thonë qashtu? Qashtu e thëmë, po... Qa i bo çka, çka pa thuhet, tash me dalë më vrona. As si vjen ati, as neve të nej. E apet vëlla i vëlla i drejt, që apet në terën jet ai. Ty be, mu nashta s'më takon me fol veç. Ja fal baba kur është. Edhe na ja kena pri. Po ty be. Se kur ja gjujsha hini një keshë. Pasha zotin qashtu qysh pa thuhet, plesh në djali se qashtu. E. Valla e ata his pa të lazëm me gjuhë hiq po edhe ju gratë sherrin po të kallzoj sherrin jo sheniri. Valla vet ja keni prit port. Se ti e. Mas pari u rrok ti më rreje unë mas juve. U prisha dhe me gro. Dhe mas gruan që i shori ishe shku kishe bo fjollë. Qysh keni bo jo edhe unë e kum pri qashtu. Vallahi bre djali jam bo keq na ka kone nuk me di çka po thua veç. Që di qysh ja bojmë ty bendim. Edhe për ma keq na ka ardhë puna që thojnë cis mis na ka ardhë. Me vra vllau qysh vlla vllau. Me vra tash ato ato ai s'ka faj me pore ka bleja jaroni. Kur ta bën një ytet, jo, pse mos me ta bo? Ty bendi qysh ja bojmë. Veç me naj njeri ti qysh më këna farë marrëveshje me bo, ti qysh më miratu me to, çka ke me bo tash? Ty i bëja njeri s'kisha thonë hiç me çu. E qysh me bo? Ma mirë kon me shku me fol vetë me to, masi s'po dojna me bo ma keq, me marrë vesh diqysh me to vetë, e me shikot punën se me përhap lajme me dit hallku këtë farë pune qysh ka bo vaki. S'po du me dit kurkush. Se ti ja bën ashtu, po ishi pa marrë vesh shumë, shumë i pa marrë vesh ai. Ty be po shkoj unë po pajtuna me këtë grumë se holjen bë. Jo baba të s'bën. Jo gratë s'bën. A po me ja bo kështu babë. Më shku unë. Pe i tham atij nej, baba është nervoz pa kuku, të orë Se kati pa të shka jo. shnje. Jo të s'bën se ti je ma serse me ma nervoz, ti nuk bën me shku, po E më thë ma keq se Po shkoj unë pe i tham, baba u gut pak a fole, u rrekot pak e pe ja lidhe krye diqysh në Po se mushën. di aprohon fjalët me çdo sa pa thua ti kështu. Lema ti mua baba pse unë di çka fole edhe e krye këtë punë. Keq na e ka bo boll. Keq po po këtë Edhe duhet me jem. po mezat ka e ki kallzu edhe hamari tyne, hamari koni jone, a shka del ti me marr, thash drithë, tha ja hjek, tha të pazira i gjys krejt. A folet ke fjalë? Këty dy udhë kjena po. Me dol me Evropa thua nuk bën. Jo, s'bën fjalë, ja, s'bën, se Tjetra non qysh durohet ai për det. Shkojmë poshtë më vra, se na më vra mujmë, po shkojmë poshtë. Si më fetim hiq, e më shelëm tri shpit. Ty be ato jo veç na dy shpit, sa ato ajet në terën atje, se po kallëzo që i drejt ka ka kona, e pse na e këna nguc ato, që shto po del në fund. Ai i pajtimit me shku e me fol me to. Bëll zërë po mi nati po mi e bëll, veç hajt, hajt, mos ti jam më i mirë është vesh me to, me ene mos po ta marrë. Po shkoj helbet na dhe kam me mëtë që E dy qysh. shkallakat krejt atë pjesë, U qyve në po shkoj. hajt bab, hajt, o, hajt, po, se Tek qyre nera qysh pja bëja çka po thotë. Hajt, mos u vano shumë se bona marak. Ja, ja, hiç gole mos ki. Valla po tutna që ma lem shko me bo. Ty be, s'po ta qef që shkoja e veç. Inshallah ndreq në i sen. Inshallah, po. Se që është i allakat këtë lem shë bën. Mos vet. Ma zi për katun, morim nasihat neve katuni, që me vlla smujti me këto u bon copa ty, ben po di që bëhet. Për dhe qa për na thot është djali që shkon. Emër të njeri, shpia e mirë është, veç me konë jashtë udhën e sobë, ajo shumë mirë është ba. Kysmet për zëtë të më marue, me ja kopë me palzina, me lëqe, me dëkosht, me gjithë. E kysmet në ndreqëm. E mirë, e mirë është ta vargardhe me mu që me thurë, po vallahi problema për she. As këta, as na. Qa do më bo veç, unë me këqit po, vallahi. E kum ble, e kum tho parën. Ta shtypën kam ku me dal, për të shpijes s'tem s'dal. Po hajtë kuft. Të njeri po vjen të kosh. O Hasano, O, hajde bujrëm. a je kësajde? A je burë si A je si ja? Allah razë valla. Se nam si jeti? Qa, qa ka? A s'po më thua hajde mrana? Po jo, ai baba je më përplasi, hajde bos. Musafiri s'pritë kështu qa ko? Hajde hi mrena. Je që s'po hije, po që të po ulem edhe pindrojmë do lope. E valla edhe po hi edhe s'po hi, jep e dika. Ullë, ullë. Merhaba këtu. Më ha bo. Ti ja hirit, a? Po, vetë. Ja hiri mirë ish, me fëll po fëll ke mirë, nervozisht sa dush. Qysh jete? Mirë jem Hasan, rahat nësh. Shëqër. Nga Hasan. Këtë i më bo do punë që s'kena desh mu bo. Sa u konë migja, pak edhe me migji na gut, nashtë edhe me migji. Edhe i na hinë gjina edhe me to. Po tash, e kishe ble tokën të qysh. E shpin, e më dalë na më vra, nuk fitojmë kur gjas nas ti. Ju, valla. Edhe me miq pak i na gut, ai baba i shkon i kish ndrru do llofe. Po baba që be so plaka gja fort. E u rrekot pak na është i fële, gabon mundet me gabu në here. Po masi e orë, e ke marrë këtë shtëpi, unë e kisha thonë inshallah e shehojren, Amin Edhe- inshallah. Edhe unë e kom pas me thonë ja hirit që ndash mirë, kaloj mirë, per roz nuk ka hajrë. që ashtu është. Unë e morë këtu, aje që ti tokën me shit, erë të shpia, umë luti, mu që besa, Pare pata, ja thova paren edhe erdha. Ama po që më pritni kaq keq, ty bëne kisha besu këtohen. Se shqiptari një ju, shqiptari na. Edhe bukë të bardhë hani ju, bukë të bardhë hajmë edhe na. Ty bën ke ma shumë gjonë dy jetë. E unë kysmet pi Zotit me thurë gardhin pë. Pse me thonë je pula je zogëm hinin bashqe, zullum s'u bëj. Ato të keni me dije thuj ahirit, a edhe me mbo zullum ju, vallahin. Po ngucni, atëherë i matëm hesapet. Po nuk e marrë për atë i më dëne, e marrë për me qetësu punë, e që kjo jashtë, kurse dej shtonin, dhe me bo kabull tjetrin. E ai të vjen i mirë, e i keq, e të vjen të li fare, dhe me bo kabull. Veç vallahi me Mustafën një hinë gjëna, veç ke gjëna ty bën është. Runu qa pjo gjo me e modhe në një. Hasan qa kena bona me to, kena pas tënin. Ti e ke ble shpin, na shtëre, na shba çka duesh, ishalla e sheh hajrin, na i kem punë tëna ti tuat, do me kon kajshit mirë, jena kajshit mirë. Po, po. Edhe, je marrë që mos me pas telashe mo ma shumë nër me veti, na, po du me kon si kajshit mirë. Për hajr kuft. E më mo nizën. Hajde him pim kaj kafe nëd. Tjetër herë dolshëm për gëzim ishalla, e me të mirë lo. Selam bëni babs. Alejkum selam. E me të mirë e me hajr pafshëm. Çka thotë njeri? Oj grue, kur t'je i drejt, qel plepin, boll i drejt është, po Zoti dën. Atëherë na së patëm faj, erdh kërkej falje. Je baba u habis habit. Ulu këtu se vallahi s'kemi pas faj na hiç, se kanë dasht vetin, ja poft hajri me neve, po nuk kanë nejt urt neve na kishin rrej, na kishin qitë pikë tujt, po na kam një muj lëmi Allah ti kjo shumë falje ja Rabbil Alemin. Veç vëlla kërkush ty bën bëhet veç ku ja ka qitë rrethin ai Allahu alem.